Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Infekcione dhe dhimbje të veshit të mesëm, pasojat nga mostrajtimi dhe si ta kuroni atë. Mostrajtimi në kohë i një sëmundje ose një mjekimi gabuar mund të sjellë pasoja të rënda, ndaj është më e rëndësishme të reagohet në kohë ndaj çdo shenjë ose simptome që shfaq trupi juaj. Një nga problemet e shpeshta në shërbimin ORL janë infeksionet akute të veshit të mesëm, shkaktuar nga bakterie të ndryshme që bëhen patogjen, sidomos gjatë stinës së dimrit, virozave stinore, edhe kur imuniteti i organizmit bie ndjeshëm, duke krijuar kushte të favorshme për zhvillimin e inflamacionit respirator. Infeksioni i veshit të mesëm, i njohur ndryshe si otiti akut i veshit të mesëm, është një infeksion i shpeshtë i shkaktuar nga bakterie të ndryshme që bën patogjen gjatë stinës së ftohtë të dimrit, kur shfaqen viroza stinore dhe imuniteti i organizmit bie ndjeshëm, duke krijuar në këtë mënyrë edhe kushte më të mira për inflamacionet, të cilat mund të prekin rrugët respiratore. Otiti i mesëm akut prek dallimin e veshit ose membranën timpanike, dhe hapësirën e veshit të mesëm, ku ndodhen edhe tre kocka të vogla në formën e një zinxhiri kockor, transmetojnë dëgjimin. Në kushte normale, kaviteti timpanik nuk ka lëng, por është i mbushur me ajër. Presioni është i njëjtë me presionin e ajrit, të cilit mund të gjenden jashtë dallues të veshit, dhe kështu veshi funksionon normalisht. Arsyeja e tij bëhet nëpërmjet hundës, gjë që mund të komunikohet me veshin e mesëm nëpërmjet një tubi ajrosës. Gjithnjë problematikat fillojnë kur për një shkak të caktuar ndodh prishja e ajrosjes së veshit dhe disfunksioni i hundës ose dëmtimi i tubit të veshit. Grup mosha më e prekur janë fëmijët e vegjël dhe mosha parashkollore, të cilët janë më pak të predispozuar për të bërë infeksione të traktit të sipërm respirator, pasi edhe vetë ata janë në kolektiv në çerdhe dhe në kopshte, dhe shërben si rrugë për të përhapur viroza stinore. Tek fëmijët 9-3 vjeç ndihmon për të shfaqur otiti akut ndërtimi anatomik specifik. Tubi i veshit është i gjerë, mirë shkurtër dhe i vendosur horizontalisht. Kështu është një infeksion i hundës ose rrugëve të sipërme të frymëmarrjes, do të kalojë shumë lehtë në vesh, do të shkaktojë probleme. Kur jeni me rrufët të shpeshtë dhe bllokime të forta të hundëve, mirë është të shmangi udhëtimet me avion, udhëtimet në mal ose në zhytjet në pishina. Në këto raste, veshi është i mbushur me sekrecione nga prishja e balancave të presionit midis veshit të brendshëm dhe atit të jashtëm, dhe është më i prirur për të bërë perforacion spontan. Nënat e reja vlerësojnë grindjen e bebeve, duke kundërshtuar se pirja e gjirit për ta nuk është e nevojshme. Me pak fjalë, ndryshimet klimatike dhe shpërthimi virozave stinore nuk i kontrollojnë dot, por mund të përballoni zhvillime në një otiti të mesëm akut, me qarje daude dhe komplikacione. Infekcionet e veshit kanë tendencën të ndodhin më shumë në moshat e vjetra dhe gjatë dimrit, sepse problemet e shëndetit, si ftohti dhe gripi, janë gjithashtu në rritje. Një infekcion i veshit ose otitis media është shkaku më i zakonshëm i problemit të veshit. Infekcioni në vesh, sipas burimeve, shoqëron një të ftohur të zakonshme, grip ose dhoja të tjera të infeksioneve të frymëmarrjes. Kjo ndodh për shkak se veshi është i lidhur me rrugët e sipërme të frymëmarrjes, me një kanal të vogël si kanali i estakut. Mikrobe që zhvillohen në zgavrën e hundës ose në sinuse mund të ngjiten në kanalin e eustakut dhe të arrijnë në vesh. Infeksionet e veshit janë nga arsyet më të zakonshme për njerëzit, të cilët mund të shfaqen këto probleme shëndetësore. Por cilat janë rreziqet nga problemet e veshit? Infeksionet e patrajtuara të veshit mund të çojnë në komplikime serioze, duke përfshirë humbje dëgjimi, dëmtimi daulles, meningjit, deri në paralizën nervore të fytyrës. Por cilat janë shenjat e infeksioneve të veshit? Një dhimbje e mprehtë e papritur ose një dhimbje e shurdhër dhe e vazhdueshme janë shenjat kryesore, gjithashtu jo mund të keni dhimbje dhe zhurma në vesh, të përzjera, dëgjim të dobësuar, rrjedhe lëngu nga veshët. Sa herë që dyshoni se jeni të prekur nga infeksioni i veshit, këshillohet të konsultoheni me një mjek. Por ka disa kura tradicionale për të lehtësuar problemet e veshit.
Një nga këto është kripa. Grohni një gotë me krip në një tigan me nxehtësi të ulët për disa minuta. Vendoseni kripën e nxehtë në një leckë dhe mbylleni si kompres. Kur është ende e nxehtë, vendoseni kompresën me krip në veshin e prekur për 5 deri në 10 minuta. Përsërisni çdo ditë këtë trajtim derisa të jetë nevojshme. Ngrohja nga kompresa do të ndihmojë në nxjerrjen e lëngjeve nga veshi dhe lehtësimin e intjeve dhe të dhimbjeve. Si një alternativë, ju mund të përdorni një filxhan orizi në të njëjtën mënyrë për të përshkruar sa më lehtë dhimbjet e veshit. Lëngu i borzilokut arrin të lehtësojë dhimbjet e veshit, si dhe zvogëlon inflamacionin. Shtrydhni disa gjethe të freskëta borziloku dhe me një pambuk të njomë me këtë lëngë, lagjeni nga jashtë sipërfaqen e rreth veshit infektuar. Shmangni marrjen e lëngut në kanalin e veshit. Duhet të përdorni vetëm në zgavrën e veshit, rreth pjesëve të jashtme dhe pas veshit. Përsëriteni procedurën të paktën 2 herë në ditë. Një nga shkaqet kryesore të infeksionit të veshit është dylli i infektuar nga mikrobet. Ju mund të pastroni lehtësisht veshin me ndihmën e vajit ullirit. Grohni fare pak vaj ulliri. Vendosni 2 deri në 3 pika të vajit të ngrohtë në veshin e infektuar. Vaji do të shkaktojë zbutje të dyllit. Hiqni dyllin e infektuar me tampon ose me pambuk. Keni kujdes të mos e vendosni thellë, pasi mund të dëmtoni dallullën e veshit. Udhra ka veti antimikrobike dhe është shumë efektive në trajtimin e infeksioneve të veshit. Duhet të vloni 2 ose 3 thelpinj udhër të freskët në ujë dhe më pas t'i mbani aty për 5 minuta. Pasi t'i hiqni, i shtypni dhe i shtoni pa krip. Vendoseni përzierje në një leckë të pastër dhe vendosin atë si një kompres jashtë veshit të prekur. Konsumimi i përditshëm i 2 ose 3 thelpinj udhër në ditë mund të ndihmojë në përshpejtimin e procesit të shërimit. Dhe uthulla e mollës mund t'ju vijë në ndihmë në këtë rast. Për të eliminuar mikrobet që shkaktojnë infeksionet të veshit, uthulla e mollës është një zgjidhje shumë e mirë. Bashkoni një sasi prej 20 ml uthull molle me një sasi të barabartë me ujë. Njomni pak pambuk, vendosin në veshin tuaj si filter dhe lerin për rreth 5 minuta. Hiqni pambukun dhe vendosni një tharse të flokëve për të tharë veshin sa më shumë që t'jetë e mundur. Por tregoni kujdes, sepse ajri i nxehtë mund të dëmtojë më shumë veshin tuaj nëse e përdorni në mënyrë të gabuar. Kompresa me ujë të ngrohtë. Sa më shpesh që t'jetë e mundur, aplikoni disa kompresa të nxehta në veshin e infektuar. Kjo do të lehtësojë disa nga dhimbjet dhe gjithashtu do parandalojë rritjen e infeksionit. Njomni një copë të pastër me ujë të ngrohtë dhe pastaj vendosni kompresin në veshin e infektuar. Mbajeni për 5 minuta. Por jo më gjatë dhe pastaj përsëriteni procesin sipas nevojës në intervale kohore prej 2 orës nga njëri tjetri. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoj ati bënit like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqët e tu. Disa ushqime mund të bëjnë trupin të priret për infeksionet të veshit, kurse ushqime të tjera e përgatisin sistemin imunitar për të luftuar këtë infeksione. Alergjit ushqimore mund të jenë përgjegjëse për infeksionet e përsëritura të veshit, sidomos te fëmijët e vegjël. Të gjitha alergjenët ushqimore të zakonshëm mund të eliminohen nga dieta në mbikëqyrje një profesionisti të trajtuar. Për infeksionet e veshit të mesëm, rekomandohet heqja e alergjenëve të zakonshëm nga dieta, duke përfshirë produktet e qumshtit, qumshtin dhe djathin, vezët, grurin, mistrin dhe kikirikët. Eliminimi i proteinave të rënda dhe sheqernave është gjithashtu i rekomandueshëm. Është rëndësishme që të mos shtoni toksicitet të mëtejshëm në sistemin tuaj, kur jeni duke u përpjekur për të shëruar kështu, në mënyrë që të parandaloni sa më shumë dhimbjet e veshit. Mos konsumoni asnjë ëmbëlsues artificial. Mos konsumoni shurupra të larta në fruktozë. Mos pini asnjë pije të gazuar. Shmangni të gjitha ushqimet e shpejta. Shmangni të gjitha ushqimet e konservuara. Eliminoni produktet konvencionale të qumshtit. Produktet më të mira të qumshtit janë të papërpunuar, të pasterizuar dhe qumshtit të homogenizuar nga lopa e ushqyer me barë. Për infeksionet e veshit, provoni të bëni vajra esencial që ndihmojnë lehtësimin e inflamacionit, të tilla si vaj livandos, vaj pemës së çajit dhe vaj kamomilit.
Vaj esencial i borzilokut ka treguar gjithashtu tjeti efektshëm për infekcionet e veshit. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërnanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.